Ring Kardashian, një shishe, ku ishte brenda një gjindë. Dhe në pas ti lirohe gjindi, i thot për tacit. I mëzot, më shlirove, më thuaj tre të shira dhe unë do t'i plëcoj ato një nga një. Igo vlam lera atë dhe përtoj. Më të gjohë mua, do ndjesh më rehat. Po mirë, me gjënë se po insiston, më jetë një kalë të barë që të mos lodhet kur, që unë të esë me të. Po, ja, kalli, më falë që e bëra kafë. Po mirë, tani... Më duaj kërkesën e dytë, më zotë. Më i mbi të se përtoj. Të ti mbi të? Ja, ta plotsova dhe të dytë. Ta shi më thuaj kërkesën e tretë, më zotë. Një bretkosë. Bretkot? Mirë, ato dy të parat i mora vesh, kalli se nga që për tonë. Edhe që të diga si për, po bretkot se nuk e marve për shfare do. Po pëse ma, kush do t'i bëj kalli në të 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 të